Në skenën e teatrit eksperimental, ministria prezanton Altin Bashën në krye të këtij institucione. Elva Margarit vë theksin tek momenti I vështirë për Bashën, pasi prej 10 muajsh mungojnë shfaqjet në teatër, por ende nuk ka një datë për rikthimin e spektatorit në sallë. Patjetër që merr një detyrë, them të vështirë në një moment të vështirë për teatrin. U bë shumë kohë që nuk ndodheshim këtu, krijon gati një habit, do të arrim të kemi një kufizim të numrave dhe një rishikim më pas, pse jo edhe të gjithë aktiviteteve. Datën më vjen keq, nuk mundem ta them për momentin. Ish drejtori Kiço Londo nuk e fshet trishtimin, por ai nuk dorëzohet, pranon se do të ndërtoj një teatr të ri. Ndihem sikur më kanë larguar nga shtëpia ime. Bashkë me ju, bashkë me ata që nuk janë më, bashkë me ata që nuk duken dhe ata që duken, kemi ndërtuar 10 salla në këtë qytet, por kjo është ajo që më dhëmb më shumë, ju siguroj që do të vazhdoj të shërbej teatrin. Diku po jo në Tiranë, mbarësi të gjithë, rrofte teatri. Si pikë të fortë të platformës së tij, Altin Basha parashtron thellimin e eksperimentit dhe kërkimit kryesisht në regji. Eksperimenti, kërkimi teatror. Nëse kjo arrihet, ky teatr do të mund të induktojë dhe do të mund të japë energji të re të gjithë teatrit shqiptar. Nëse ne arrim të krijojmë identitete të forta regjionale, të cilët e përcjellin këtë frymë. Padyshim dhe aktoreske, unë mendoj që në çështjet e potencialit aktoresk mund të flasim në mënyrë pak më të rehatshme, por në çështje të potencialit regjizorial ne mbetemi problematik, sidomos për fazën post studime. Për mundësinë që duhet të japim regjizorëve të rinj për të provuar veten dhe për të gjetur veten. Ai është i vetëdijshëm për buxhetin e ulët që ka ky teatër, 9 milion lekë të vjetra në vit, por kompensimin për realizimin e shfaqjeve me nivel të lartë artistik, thotë se do e bëj me nxitjen e biznesit. Për çështjet e buxhetit, zonja ministre ka qenë shumë e qartë me mua që çfarë të duhet mund ta kërkosh jashtë ministrisë. Edhe unë shoh një vetëdi të biznesit për të ofruar, për të ndihmuar në fushën e produksioneve teatrore. Altin Basha pranon se nuk do të heqë dorë nga vënja shfaqjeve në këtë skenë, por garanton se nuk do të dominoj repertorin e këtij teatri si regjisor.